këtë pjesë dritare në News 24, dritare me Rudinën, kam të ftuar një personazh nga ata që kam gjithmonë kënaqësinë ta lexoj, kam gjithmonë kënaqësinë ta intervistoj. E kam intervistuar para shumë kohësh në Greqi, ishin fillesat e ndryshimeve të mëdha në Greqi. Madje një pjesë të intervistës e bëm ndërsa ecnim në një rrugë ku një pjesë protestoi, në një pjesë lypsit shtronin një organ në rrugët e Athinës. Më pas e kam intervistuar nëpërmjet Skype-it, kemi folur gjatë për historitë e shqiptarëve të Greqisë. Derisa ai iku në Amerikë dhe tani është në Tiranë me një libër, me librin i keq i vetes, të është Gazmend Kaplani. Shumë kënaqësi që të kam dritare. Faleminderit. Faleminderit shumë Rudina për ftesën dhe faleminderit për fjalët aq të mira. Ku e keqe për ta promovuar i keq i vetes në Tiranë? Nuk ka kohë mirë për të promovuar letërsinë përgjithësi. Sidomos Shqipëria mbetet akoma një terren i vështirë për të promovuar libra, sidomos libra letërsie. Po këtë radhë ishte, ju e dini që unë kam bërë shumë promovime librash jashtë Shqipërisë, sa brenda Shqipërisë. Kjo është hera e dytë që unë promovoj libra në Shqipëri. Vjet erdha për të promovuar librin e parë, romanin tim të parë, Ditar i shkurtër kufijsh. Dhe, që për i gjiron e botës, pasaj erdi në mëmdhe. Po, dhe erdi në mëmdhe, po thuaj se pas 15 vjetësh. Dhe ky është libri i dytë. Për mua është, si thua, një moment historik, sepse jo vetëm që e promovoj librin, është një libër i shkruetur në Shqip. Si që dini, tre romanet e tjerë të mi nuk janë shkruet në Shqip. Ky është një libër i shkruar në Shqip, edhe pse jetoja në Amerikë kur e shkruajta. Është historik sepse takova miq të vjetër, ndërta Visar Shitin, me cilin u ritakuam në Amerikë gjatë rishkrimit të librit, dhe gjithashtu pata rastin që ta njoh pak më mirë botën letrare në Shqipëri. Ishte pak i vështirë në luptimi që dolën disa pengesa, sepse një nga kënaqësitë mia të mëdha është që të takohem me studentë në vendet ku librat e mi janë botuar. Këtë radhë, ata përbëjnë si thuash grupin, target group, si që themi në anglisht, që ju drejtohet librat e mi, dhe këtë radhë në Shqipëri ishte kohë protestash të studentve, kështu që dy takime që ishin mbyllur me studentët u anulluan. Atëherë nuk shkove dot ke studentët, po besoj erdhën studentët ke ti në një farë mënyrë. Ç'a përshtypje ti jep kjo kohë apo akoma afër për ta treguar? Si ndihesh në kohra të tilla? Kohra interesante. Shikon që thash që është e vështirë të promovosh librat në Shqipëri sepse vjen për direkt të pyesin për letërsi, edhe pastaj del te politika. Po, sepse është më e ngushtshme, kuptoj jashtëzakonisht mirë. Është urgjente çënia politike. Unë nuk jetoj në Shqipëri, megjithëse i ndjek nga afër ngjarjet, mundohem që ti kuptoj, kam shumë miq, kontakte në Shqipëri me cilët bisedoj. Protestën e studentëve kam jam munduar që ta kuptoj se çfarë po ndodh. Sipas meje, sepse është shumë vështirë që ta kuptoj dikush realitetin pa jetuar çdo ditë në Shqipëri, po sipas meje është këndia e diçkaje më të madhe, e një lloj vështirësie të madhe që ndeshin gjitha brezat në Shqipëri, po sidomos brezi i ri. Përgjigja, pyetja çfarë të ardhme ka një i ri në Shqipëri, një student në Shqipëri, përgjigja është shumë e vështirë të jepet nëse ka një të ardhme, nëse do ketë një të ardhme në Shqipëri, mbi të gjitha. Kam përshtypjen që sistemi arsimor në Shqipëri është shumë problematik. Unë mbaj mend, po them disa, sepse në mënyrë empirike, po them, kur mundohesh të kuptosh diçka, të vinë disa eksperienca që lidhen me ata që mundohet kuptosh. Dhe unë kam një eksperiencë, për shumë, në para disa viteve, doja që të vija në Shqipëri dhe t'jepja mësim
gjatë muajve, vullnetarisht, gjatë muajve të verës, ose një muaj, ose dy muaj, në mënyrë vullnetare, do prisja vetë biletën gjatë vijet. Kujtë të drejtuat? Mbaj mend që ishte Genci Polo atëherë, ministër dhe më priti jashtëzakonisht mirë, po pastaj më mbylli një takim me dikë, më duket se ka qenë te shkolla filologjike, se e mbaj mend si në mjegull, nga që ishte një takim shumë i keq. U prita pak a shumë sigurisha ardhur t'ju merrja shkollën. Edhe në atë moment i thash vetes që rrim ose torturo kot vetën me këtë. Mos u vet ofro kur. Sepse në Tiranë. Po, sepse nuk ka vend, nuk je i dëshiruar. Ose këto ditë kam qen në një gjimnaz shumë të njohur, një qyteti shumë të njohur, s'ka rëndësi emri, dhe ajo që më shokoi ishte që gjimnazi ishte pa ngrohtë, ishte shumë ftohtë, dhe është një gjimnaz shumë i njohur. Dhe pastaj i thash dikujt që është pa ngrohje. Edhe përgjigja ishte, po kshu janë të gjitha. Neve nuk na bëjnë më përshtypje këto. Personalisht mua më bëjnë të mërësish përshtypje. Si mund të mësohet në shkolla pa ngrohje, kur je 15 vjeç, 16 vjeç. Dhe pastaj një gjë tjetër që kam takuar student, të cilët kanë thënë që profesorët e tyre, për shembull, marrin para për provimet. Unë, sinqerisht, nuk di asë edhe një vend të Europës, asë edhe një, asë Malnezi, asë në Balkan, asë në Bosnje, që profesorët të marrin para studentve. Nuk e kuptoj se si mund të jetë dikush profesor, se çfarë perspektivi ka për veten e vet. Kështu që këto janë, si thua, disa gjëra që më shkuan ndërmend për të kuptuar si plasi dhe pastaj edhe si të rinjt janë ata që më shumë se gjithkusht tjetër e kupton ajo që më bën përshtypjen shqiptarisë që vi, është një lloj ose një lloj apatie, njerëzit janë dorzuar. Kjo që po tregoje, ajo që të bën përshtypje, atyre duket normale, neve na duket normale. Po, një lloj apatie ose një lloj cinizmi moral i jashtëzakonshëm. Dhe të them drejtën, kur pa studentët që dolën në rrugë, unë nuk e di sepse thonë që ka i kontrollojnë nga ana politike, se Shqipëria mund të jetë vendi i vetëm ku opozita për shembull është më e korruptuar se opozita, por kjo është gjë tjetër. Edhe më pëlqeu një lloj, ka nevojë për një lloj idealizmi këtu vend, ka një lloj për një lloj rebelimi moral. Dhe më vjen keq që duket qeveria e sotme nuk solli një risi për sa i përket të paktën të rinjve që të shpresojnë se e nesërmja do jetë pak më e mirë. Kur bisedojmë ndonjëherë që më thonë kudo që shkoj që po në rregull edhe ti korrupsion ka kudo, njerëz pa aftë ka kudo, po, edhe vendi më i mirë në botë, ndër 10 njerëz që janë në pika kyçe, 5 do janë kopuk, edhe 5 do jenë të aftë. Ajo që unë kërkoj nga Shqipëria, nga vendet si Shqipëria që kanë një të kaluar të të mërshme, sepse e kaluar e jonë komuniste në Venandjek, ato shkolla që janë pa ngrohje, janë shkolla të komunizmit akoma. Kështu që ne jemi një vend të mërësisht i traumatizuar ndër ato 50 vjetë, gjë që e trajtoj edhe në librin tim. Por ato që unë ndërroj është që të vijë dikush dhe ndër 10 njerës janë në vend e kyqe, 9 të jenë kopuk dhe njeri të jeti aftë. Po këtu zgjen një thua. Dhe kam përshtypjen që qeveria deri tani ka dështuar sepse nuk është as njeri një ndër këta të 10 të jeti aftë. Dhe besoj se kjo është tragedia më e madhe, dhe unë shpresoj që mentaliteti i protestës, në kuptimi që ne nuk e pranojmë këtë lloj cinizmi, nuk e pranojmë këtë lloj që kështu janë gjërat nuk ndryshojnë, mos të jetë vetëm si një shpërthim fishek zjarri. Të jetë diçka që do mbetet, të jetë diçka që gjitha qeveritë që do vinë do e dinë që nuk do e kekejnë aq të letë. Nga kjo pikpamje
e shoh me simpati protestën e studentëve. Tani se si do shkoj të drejtën, as profet nuk jam dhe as nuk e njoh shumë mirë gjërat. Jo, tek ajo pjesa se si do shkoj kemi në dorë të gjithë nga pak, sepse që një gjë të shkoj, do duhet që secili prej nesh të vetë ofrojë pasinizëm dhe të jepte ide, të jepte mënyra zgjidhjesh, dhe sidomos secili prej atyre që e bëjnë këtë të kenë mundësi të jenë njerëz me integritet ose njerëz me pasaport, si që ju jeni për shëmbull, dhe prandaj unë kam kënaqësinë që t'ju kem në një moment të tillë, edhe pse më that vetëm për librin. Po librat për këtë janë për të na hapur mendjen, për të na krijuar mundësi që të reagojmë globalisht ndaj botës. Në fund fundit, kjo na kërkohet të kuptojmë. Na kuptohet, Shqipërisë kërkohet që të bëhet një vend. Jo, Shqipëria është një vend ku akoma do shumë guxim që të jetosh. Unë ndjej edhe një lloj mëkati, sepse unë kam ikur dhe të them drejtën, unë nuk e kam këtë guxim, vetëm thoshte një njerëz që do vishti që të jetosh në Shqipëri. Sot nuk e kam këtë guxim që të them që po do vi, për shumë arsye, sepse jeta ime nuk është më këtu, rrjetet e mia profesionale nuk janë më këtu, të gjitha, por dua që gjithmonë që vi ta shoh që të përmirësohet diçka dhe më dhem jashtëzakonisht kur shoh që nuk përmirësohet. Më dhem shumë kur shoh të rinjt të jesh 18 vjeç edhe ti jesh dorëzuar, nuk ka tragedi më të madhe. Ato është kështu janë gjërat, nuk ndryshojnë, s'kemi çfarë bëjmë. Është një tragedi e jashtëzakonshme. Nuk është e mundur që ata që qeverisin, presidenti apo një tjetër, të kenë vila, të sjellin pemë nga Maroku, nuk e di se këto gjëra lexoj, dhe gjimnazët mos kenë ngroje. Nuk, do me thënë, nuk është e mundur, duhet u lërasi dikush. Nuk mund të pranohet kjo. Nëse, lërë flasim për letërsi, sepse... Nëse, se unë zehë e aftushëm. Unë flasë edhe me ata indinjimin e njerëzit. Jo, të falimderit që fletë. Kjo është ajo që na mungon, indinjata. Kjo protest, pra ndaj na shijoj. Sepse, po thoni për studentë, unë i përkas një brezi shumë idealist. Ne ishim shumë naiv, sigurisht. Ne ngrieshim, si... Unë i kam shumë zili studentë e sotëm, sepse ata jetojnë një botë të lirë, me gjithë se ata do thoshin, po mirë, që na duhet në liria, do i thosha gabim, na duhet liria, duhet a vlerësojmë lirin, neve nuk e patëm lirin, ata jetojnë një botë shumë më të mirë se sa që jetuam ne jetuam një botë të të mërshme, por ne, nga që ishte të mërë i madhë, ishte dhe shpresa e madhe, dhe ishim një brez shumë idealist, me ndonim që Shqipëria do regulohet për ta 10 vjetëve, sepse nuk e kishim idenë se si ishte bota. Nuk regulohen për brenda 10 vjetëve, vendet që kalojnë trauma të jashtëzakonshme. Duhet durim, duhet këmbgulje. Po duhet edhe një dorë kazi. Por duhet drejtësi dhe duhet të hajë drejtë dikush që vjen pushtet dhe jep fjalën për disa gjëra, për shkakun që do promovoj meritokracinë, që do promovoj autonomin, t'i japi më shumë autonomin njerëzve, duhet të mbaj fjallën. Nuk e di, i përkas një brezi idealist, për ndaj edhe indinjohem ka shumë. Po çdo kohë ka nevoj për idealizëm, nuk mund të pranojmë që jetojmë në një bot celular është ku lajme të vinë për gjysëm edhe na bivet më t'indajmë, fake apo real, nuk është e vërtet. Ndo është atë gjithë, edhe kjo kohë ka nevoj për idealizëm, nuk është se ka mbaruar. Kjo kohë më shumë se kur ka nevoj për idealizëm, sepse tani bota përsëri është në një udhkryq, por Shqipëria sidomos ka nevoj. Shqipëria është i gjunjëzuar nga ana morale. Këtu të quajnë idiot në qofse beson që ka drejtësi, ka të mirë, ka të keqe. Është një gjunjësim me të vërtet moral shumë i rrezikshëm. Edhe ta thash, kam takuar njerëz 18 vjeç, 20 vjeç, të cilët janë të dorëzuar. Neve 18 vjeç, 20 vjeç, megjithëse jetonim në një epokë të llahtarshme, nuk ishim dorëzuar. Nuk ishim dorëzuar. Si e ndjen Amerikën? Çfarë të bëri Amerika më shumë? Unë të kam takuar në Greqi dhe të shoh ndryshe.
Në çfarë jep Amerika? Çfarë dimensioni jep një kriusi, një njeriu si? Në rregull, ikja ime në Amerikë ishte pak e paparashikueshme, sepse unë ikam në Amerikë në momentin që kisha vendosur që do qëndroja në Greqi, por gjërat janë, jeta është gjithmonë ka ato rregullat e veta, është ruletë ruse. Edhe në Greqi shkova me mendimin që nuk do rrija në Greqi, do rrija vetëm 25 ditë dhe do vazhdoja udhtimin tim, se nga që ishim naiv, nuk e dinim se ku do shkonim, po pastaj qëndrova 25 vjet në Greqi. Edhe çfarë qëndrimi? Dhe qa qëndrimi, jo, vërtet, unë lutem njerëzit që të falenderoj që na ke, që i ke treguar Shqipërinë në atë mënyrë në Greqi, që në Greqi na njohin nëpërmjet shqiptarëve si ti. Vërtet, të falenderoj. Se kjo është, kjo shërben edhe për mënyrën se si priten njerëz pa njohur se unë ku shkoj në Greqi, se jam nga vendi yt. E kam bërë për më shumë për veten time, në kuptimin që nga një moment u gjenda, si thua, u bëra zëri i një komuniteti tër, por nuk ishte ky qëllimi, në kuptimin që unë ndoqë ato principet e mia morale, filosofike, e tjera. Por, që thoni për Amerikën, Amerikë, shkova sepse kisha një ftesë nga Universiteti Harvardit, dhe ishte momenti kur në Greqi, sigurisht, ndodhi kolapsi i madhë, dhe grupet ekstreme fashiste u bën të mërësisht të forta, dhe unë jam, kam qenë listë në tyre të zezë me kohë, dhe shkova në Amerikë me idenë që nuk e dinë nëse do qëndroja apo jo, pastaj pas vrasjes së një, sepse vrasje kishte të emigrantëve nga këto grupet naziste, por pas vrasjes një greku, e cila bëri jashtëzakonisht buj, aty vendosa që nuk kthehem me pak fjalë në Greqi, dhe vendosa të rifilloj një jetë të re në Amerikë, një qytet shumë historik, sepse atje ka lindur, si thua, Amerika, Bostoni, Anglia e Re, është zemra e Amerikës, është një qytet shumë kulturor, sepse shumë akademik, atje janë institucionet më të mëdha akademike, më të famshme, dhe rifillimi i jetës nuk është gjë e lehtë, por Amerika ka një dimension tjetër, dimensioni gjeografik në radhë parë. Duke ardhur nga Europa, jam mësuar gjithmonë që diku fillon dhe diku mbaron ajo që jeton. Amerika është një perandori, është e madhe, ka shumë Amerika brenda një Amerike. Dhe mandej më ndodhi që, si thua, unë fillova të jap mësim dhe dhash mësim autobiografin në shkrimin krijues. Dhe duhet të thema ajo që ndodhi në Amerikë që ishte mrekullueshme ishte se studentët e mi, nga që shkruanin gjëra autobiografike, shumë isë atyre janë Amerikanë, u bënë si thua udhërrëfyesi im në hyrje në kulturën Amerikane. Shkruanin gjëra intime, shkruanin për ta, për familjen e tyre, se si ata e perceptojnë Amerikën, si perceptojnë grupet e tjera, si perceptojnë botën. Sigurisht ishte letërsi, po për mua ishte një trajnim kulturori i jashtëzakonshëm, edhe ja u thashje, ju jam jashtëzakonisht mirë njohë, sepse juve ishit udhërrëfyesit e mi, ajo që themi blue guide për Amerikën. Pastaj ndodhi që, ajo që ndodhi në Amerikë, kthesa politike e jashtëzakonshme, dhe aty kuptova, fillova përsërit mendoj në mënyrë politike Amerikë, sepse Amerika ndodhen të moment në një udhkryq politik, një udhkryq kulturor, dhe akoma janë procesin e njohjes Amerikës. Amerika të jep lirin të jesh ai që do, kjo është një nga rritën më ndajet, pak të natë pjesë të botës, që e mund, është një vënd me një potencial dhe me një histori të jesh zakonshme. Dhe pastaj, muat paktën ka qenë shumë bujare Amerika ndaj meje. Do thosha që ishte më bujare se nga pikpamje institucionale, paktën më bujare se ç'ishte Greqia ku jetova 25 vjet. Po ndërkohë të ndihet në mënyrën se si shkruan, të ndihet tani në letërsi, të ndihet atdheu i parë.
në publicistik të ndjetat dhe u dytë, do më thënë, ke nga një vëmëndje gjithandej, për shumë të kam ndjekur këto ko dhe t'jam lutur të reagosh edhe në ekran, më the flasim në Tiran, për ngjarjet në Greqi, ti ke pasur reagime të forta. Arsyeja pse bëra emisionin para dy javësh ka qenë madje reagimi i juaj ndaj Janullatusit, ajo që ngacmimi, sepse në rut, kemi filluar i bërë rutinor, na duket po vran një emigrant se diçka ka pasa emigranti. Po jo, vran një emigrant se ishte shqiptar, dhe unë aty thën prej teje besova më njëherë, domethënë ti reagon fort tani ndaj Greqisë, jo se ke bërë herë tjetër, por ç'a ndodh kur je larg me mënyrën si vjen nevoja për të shprehur për atë dheun, ty atë dheun. Jo, Greqia është edhe një çik, është gjithashtu e ndjej pak nga ana kulturore si një det dytë, por më thën është gjysmë e jetës time. Në Greqi është një pjesë jashtëzakonisht e rëndësishme. Unë adhuroj dhe dua kulturën, atë pjesë kulturës greke që unë dua dhe sigurisht që ka mohuar pjesë të tjera, ashtu siç ndodh edhe në Shqipëri, ashtu siç ndodh edhe në të tjera. Pra kam miq vllazëror që janë grek, jam i lidhur me gjuhën. Ishte një marrëdhënie shumë krijuese marrëdhënia ime me gjuhën. Thjesht, Greqia kalon një periudhë shumë të vështirë në këtë moment. Dhe ato që kanë ndodhur në ngjarjet e fundit, sepse edhe unë prandaj e ngrita pak zërin, në kuptimin që ishte si një lloj kampane alarmi që kjo që po ndodh është diçka e re. Ne, domethënë, Shqipëri si intereson që Greqia të jetë një vend demokratik, një vend i hapur ku do mbizotrojnë forcat paqëdashse, ato që duan miqësinë me shqiptarët, ato që duan paqen në Ballkan, dhe kam shumë frikë që në këtë moment janë forcuar jashtëzakonisht elementet ekstremist në Greqi. Jam i shokuar sepse unë kam punuar në median greke, kam qenë pjesë e medias greke, dhe një nga gjërat që bëra ishte një letër e hapur ndaj ish kolegëve të mi grek, të cilët filluan një fushat disinformacioni të paparë, nuk kam parë diçka të tillë për Shqipërinë, dhe vazhdojnë akoma. Dhe kjo fushat disinformacioni sigurisht ndjel urrejtjen, ndjel disinformimin. Tani, për të folur për Shqipërinë, për Greqinë, me qenë se një pjesë shumë e madhe jetës time i është kushtuar, jo vetëm nga pikpamje ekzistenciale, por nga pikpamje politike, nga pikpamje letrare, librat e mi, që të gjithë pothuajse, kanë krijuar një letërsi paka shumë ndër balkanike, shqiptare o greke, ngjarjet zhvillohen në të dy vendet. Edhe në këtë libër, e kam studiuar, doktoratura ime ishte për marrëdhëniet ose imazhet në shtyp të shqiptarve në Greqi dhe të grekëve në Shqipëri. Është i fort kompleksi i Ballkanit. Neve e kam thënë shumë herë që shqiptarët dhe grekët janë kushërinë të parë që nuk honepsin njëri tjetrin. Dhe fatkeqësisht problemi është i grekëve në këtë rast, nuk është i shqiptarëve. Shqiptarët nuk i bezdisin gjashmëria me grekët. Grekët për arsye historike edhe kulturore i bezdisin jashtëzakonisht farefisnia dhe gjashmëria me shqiptarët, dhe është kjo lloj nevoje për ta fshehur këtë lloj, për ta mohuar, që krijon paranojën. Më vjen shumë keq për shembull kur vinë në Shqipëri edhe shoh turist francez, gjerman, zviceran që vinë të njohin vendin. Edhe ja them edhe miqve të mi grek, sa pak grek që kanë ardhur në Shqipëri ta njohin Shqipërinë. Ka një lloj mohimi, një lloj mohimi për ta njohur. Përveç asaj, në këtë moment elementet radikal dhe ekstremist në Greqi janë forcuar shumë dhe me të vërtet mund të shtyjnë Greqinë drejt vetë shkatërimit, por kam frikë se mund të shkatërrojë edhe vendet tjera
duke u shtyrë drejt këtij veçkatrimi. Kjo, pastaj, në rregull, ne shqiptarët kemi ato komplekset tona, kemi problemet tona, por në këtë rast seminar mik. Kam shumë frikë që këto elemente ekstremiste në Greqi, ashtu siç bëjnë elemente ekstremiste kudo, kanë nevojë për armiq. Është bëhet fjalë për fashizëm të hapur. Fashizmi do luftë. Do luftë jashtë kufive. Dhe kam jashtëzakonisht frikë që për ta Shqipëria është objekti ideal për të shtruar, si thua, ekstremizmin e tyre. Kështu që duhet shumë kujdes dhe duhet shumë njohje. Një nga gjërat e jashtëzakonshme që ndodh mes grekëve dhe shqiptarëve është që asnjëherë nuk kanë qenë kaq afër dy popujt, por në të njëjtën kohë mentaliteti ka mbetur i ai i shekullit 19-20. Martohen me njëri tjetrin. Edhe për arsyet e emigracionit, bashkëtojnë me njëri tjetrin. Por mentaliteti ka mbetur ai shekullit 19-20 dhe këtë nuk e them sepse duhet u bëj qefin shqiptarëve, por kam problemin që greket këtu kanë një problem shumë serioz me ideologjinë kombëtare, me ideologjinë predominuese kombëtare, me fanatizmin fetar dhe në një farë, nuk e di, unë e jap interpretimin tim, por është një riprodhimi, një rrëfimi që Shqipëria është armike e Greqisë dhe është çmenduri sepse Shqipëria është edhe një nga shtetet, një shtet që e ka parë gjithmonë me simpati Greqinë. E vërteta është. Kështu që nuk e di, do duhet folur për këtë. Kjo është e rëndësishme. Jo, duhet folur dhe un fola edhe si një lloj detyrimi moral sepse edhe për miqtë e mi në Greqi, ata kanë, nuk e di, ju nuk mund të ndiqni dot postet e mia ndoshta në greqisht, por kam gjithë ata se jam i lodhur. Nuk dua të merrem më. Pse e ke këtë? Nuk, të shkën, si një... Po është një lodhje, sepse nuk jetoj më dhe Ballkani të lodh. Sepse duhet, e di, gjeja më, thuaj të thënë liber, e thot, ai personazhi grek, Kristo, që një nga mallkimet më të mëdhaja të Ballkanit është që thua të njëjtat gjërat gjithë jetën. Sepse nuk përmirësohet asë edhe i gjë. Kështu që lodhesh diku duke thënë të njëjtat gjërat. Por kam gjithë ata miq grek që thonë, vazhdo fol se kemi nevojë. Kemi nevojë të je dialogu mes nesë. Kështu që nga ana tjetër fola edhe si një lloj detyrimi moral ndaj shqiptarëve të cilët në Greqi në një atmosferë histerike antishqiptare kanë frikë klasin. Kanë frikë, është vërtet. Kanë frikë, është një nga ato momentet që së besoj që mund të rikthehej. Mua më duket e pamundur që mund të rikthehej kjo ditë në marrëdhënit mes dy vendeve që kanë bërë dhe njëri tjetrin ndërkohë. Le të presojmë që me Greqinë ndërkohë e ke mbyllur, besoj, nuk ka një kthim në Greqi apo asnjësh ti diet. Ku e mbyll dhe ku e hap? Në përgjithësi kthimet mua nuk më pëlqejnë të paktën kthimet në të njëjtën mënyrë, mund të kthehem pas disa viteve, po në një mënyrë tjetër, ndoshta një qytetar amerikan, ndoshta padyshim që ju kam dhënë fjalën shumë vetave që dikur do kthehem dhe do shkruaj përsëri një libër për përvojën time në Greqi. Pse erdhi i keq i vetes? Kush ishte ngacmimi që të bëri të vinte edhe në Shqip madje? Se ti se ketë të nevojshme. Jo, e thënë keq kjo se ketë nevojshme. Po shkruan, nuk vjen nevojën për të qenë në Shqip. Je shumë më global. Edhe në shprehje. Unë kam shkruar gjithmonë Rudina në Shqip. Dy vëllimet e para poetike që unë kam shkruar kanë qenë në Shqip. Shumë artikuj në gazeta shqiptare, madje kam pasur kolona, të cilat janë bërë edhe të njohura, kanë qenë në Shqip, kështu që ndjek letërsinë shqiptare me shumë vëmendje, kështu që nuk është se braktisa ndonjëherë Shqipen. Por unë jetoja në Greqi, u bëra persona publika në Greqi, duke shkruajtur greqisht, shkruaj për gazetën më të madhe greke, dhe pata një propozim nga një nga shpirt botuese më të mëdha greke që të shkruaj romanin tim të parë në greqisht. Çfarë do i thoshe? Që jo, nuk e shkruaj, do ta shkruaj në shqip. Deshe dhe gjë përkthyes. Dhe pastaj ishte edhe një sfidë.
që të shkruaja në greqisht. Pastaj, në Amerikë ndodhi ajo kriza e tranzicionit. Nuk jetoja në Greqi, doja që të kishte një ndryshim, ashtu si shëndryshova edhe unë, por nuk isha i gatshëm që të shkruaja në... Nuk isha i gatshëm të shkruaja në anglisht, a, sepse të shkruash letërsi, unë kam shkruajtar ese në anglisht, po të shkruash letërsi është diçka tjetër. Dhe në atë moment vendosa që të shkruaj shqip. Si një lloj si një lloj rifillimi, si një lloj rifillimi, një udhëtim i ri ku ndjen që kjo është gjuha tek e cila mund mbështetesh me besim absolut, që nuk do të tradhtoj. Kështu që nga kjo pikpamje e shkruajta në shqip. Më pëlqeu gjuha ku mbështetesh me besim absolut se nuk do të tradhtoj. Shqipja. Të mungon Shqipëria, domethënë, të kujtohen gjëra, të vjen familja her pas here, të më vinë njerëz në kështu apo nuk është se ke shumë nevojë, gazi. Jo, jo, gjithë qenie njerëzore. Ëndrat ku shikon? Jemi të lidhë, po, kur përpësin qanë që ju ishe ëndrat. Ishon gjutë ndryshme ëndrat. Unë kam parë gjushën time, përshën që nuk dinte asë edhe një fjalë Shqip, duke më folur greqisht. Kam parë miqë të mi, apo mikeshat mi, cilat nuk dinte asë një fjalë në Shqip, që mund t'jen greke, ose t'jelë më drejtojnë në Shqip. Kështu që ëndrat janë gjithmonë një botë që është tjerë zakonisht e lira, është mishmash, po e vërteta është që jo se u mundova unë në këto vite ikje, besoj se një nga pasurit e mda, kam humbur shumë gjera, sigurisht, sepse të gjithja zgjedhjet njët nuk janë që fiton gjithçka dhe ose humbet gjithçka, humbet dhe fiton gjithçka tjetër, kështu që jam i sigur që kam humbur disa gjera në këto ikjet, por kam fituar shumë gjëra të tjera, dhe një nga fitimet e mëdhaja është që është ajo pasuria e madhe kulturore, kulturat e tjera në cilat kam jetuar, cilat jam bërë të mjet, ndjehem më shumë pjesë e planetit, se sa pjesë e një tokë të caktuar. Por lidhja me Shqipërinë ka qenë dhe mbetet jashtëzakonisht e fortë. Ka qenë jashtëzakonisht e fortë. Të gjitha librat e mi, Shqipëria mbetet pikë referimi. Të gjithë protagonistët e mi kryesor janë shqiptar. Sigurisht ka dhe grek, ka dhe amerikan, po gjithë protagonistët kryesor ose protagonisti kryesor i të katër romaneve janë shqiptar. Dhe mbetet shumë e fortë marrëdhënia ime me Shqipërinë, edhe me gjuhën, edhe me njerëzit, edhe me miqtë e mi. Nevoja për këthim që ke ti në këtë libër, për shumë në këtë libër, herë të flasë me tjerë, të flasë me ju, të kërkoj ndjesë për këtë mos rëni dakord për një mënyrë, por kur fletë me shkrimtar ke këtë e largon gazetarin, një ledzuse pastaj dhe do ke një shkrimtar për balë dhe jo i njëri që e pyet, po jo, unë duhet të dhja këtë mënyrën se si këthehesh, mënyrën se si këthehesh si për para një pasqyre kur këthehesh të e shkuara. Ndërkohë që ne vetë, kur i këthemi të shkuarës, i këthemi duke gënyuar. Ne gënjejmë vetën, gënjejmë tjetrin. Dhe përndaj nuk e analizojmë do të shkuarën. Ndërkohë që është nga gjërat më të rëndësishme me çdo gjë, përveç se të marrësh leksionet e reja, është ti rikthesh leksionet e vjetra. Çfarë bën njeriu që mos ketë frikë tash të shkuarën në fytyrë? Sa ta pyes madje. Atë një nga idealet më të mëdha të filozofisë dhe ju dini që është njohja vetvete, siç thoshin edhe grekët, nuk ja vlen të jetosh një jetë ku nuk pyet veten kush jam, nga vi, kush koj, çfarë kam bërë. Të artikulohet. Ne shqiptarët kemi një të kaluar shumë të rëndë. Gjithë kombet kanë ato fantazmat e tyre, obsesionet e tyre, por ne shqiptarët, periudha e komunizmit që ne bëjmë sikur nuk ka ekzistuar ose e kemi katandisur në karikaturë midis të mirëve dhe të këqijve, pa kuptuar në thelb se kush ishte ajo tragjedia, krimi i madh që ndodhi në Shqipëri. Është një krim shumë i madh.
është një shkatërrim i jashtëzakonshëm i historisë shqiptare, kulturës shqiptare, njerëzve. Dhe ne jemi, si thua, vazhdimësi e asaj periudhe. Po shumë e dhimbshme që të njohësh një të kaluar kaq të dhimbshme. Është njerëzit preferojnë që të thyejnë pasqyrën sa të shohin veten e tyre të deformuar. Kush ishin ata gjatë kësaj periudhe? Çfarë bën ata? Çfarë? Dhe kush ishim ne? Se kjo është e bukur, që ishin ata, ishim ne. Kështu që Karli në një farë mënyre është ai personazhi që merr guximin. Ta bëj. Ta shohi veten e vet në pasqyrë. Çfarë mund t'japi njohja e vetvetes? Mund t'japi atë që thash unë, ringjalljen morale. Diçka që mbetet e partikuluar. Kthehet në dhunë dikur. Kthehet në cinizëm. Dhuna që nuk u kuptua, dhuna që nuk u dënua, dhuna që nuk u artikulua, nuk u kuptua, do vazhdoj të të ndjeki, edhe pse ti mundohesh që ta fshesh veten. Unë besoj se një nga misionet më të mëdha të letërsisë është kjo, është artikulimi atyre gjërave që ne nuk duan të themi dhe të dëgjojmë. Dhe nga kjo pikpamje mund të jetë e dhëmshme, po ka edhe një cilësi të terapie, letërsia. Është kujtesë kolektive, është kujtesë personale, por në të njëjtën kohë është kujtesë kolektive. Dhe një kolektiv, një komp që nuk ka kujtesë, ecën si sonambul në për histori. Ecën si sonambul. Nga kjo pikpamje besoj se një nga karakteret e mi, një nga protagonistët e mi, ka guximin moral që të doj të artikuloj atë që nuk thuhet. Edhe pse ajo që do që të artikuloj është shumë e dhimbshëm, sepse ka të bëj me familjen e ti, ka të bëj me vllajën e ti, ka të bëj me babain e ti, ka të bëj me qytetin e ti. Po, kështu janë protagonistët në letërsi dhe shpresoj që të jenë edhe në jetën reale ndonjëherë. Ti je në këtë libër? Në të gjitha librat jam dhe nuk jam. Po në të gjitha librat jam, jo, në të gjitha librat jam edhe nuk jam. Në kuptimin që unë besoj të gjitha librat, akoma edhe ajo që themi science fiction, ka diçka autobiografike. Fillon nga një pyetje, fillon nga ato fantazmat që të torturojnë, fillon nga obsesionet që ke. Kështu që nga kjo pikpamje, po, jam, po, në qofë se mbetesh thjesht autobiografik, do thjesht të përshkruash veten tënde, të mbetet një letërsi... Ditare. Një letërsi ditare, nuk të marrë edhe për masën universale, dhe përfytyrimi bën këtë që të kalosh veten tënde, të bësh universal. Kështu që ky është libri më autobiografik dhe më pak autobiografik, sepse nuk i ngjan shumë pak gjërave nga jeta ime, domethënë, por në të njëjtën kohë janë disa pyetje të cilat më ndiqnin këtu e vite, dhe obsesione të cilave doja që t'i artikuloja. Kështu që padyshim që shkrimtari është gjithmonë në librin e tij, por në rastin tim gjithmonë shkon shumë më tej se sa vetvetja. Se ndryshe, e di si është puna, kush jam unë tani që të flas për veten time, kur më thonë pse nuk shkruan memuar. Ndale se 50 vjeç jam, besoj se kam edhe ca vite tjera të jetoj, dhe nuk e konsideroj veten time kaq të rëndësishëm që të torturoj njerëz duke ju treguar historinë e jetës time. Po mund të marrë copsa të kësaj historie, të cilat janë edhe copsa të historisë kolektive që kam jetuar, dhe të mundojmë që t'i kthej në letërsi. Të faleminderit shumë herë që erdhe në studion e Dritare. Faleminderit. Unë jam shumë mirënjohës për ftesën. Faleminderit.
Ishte kjo intervista me Gazmend Kaplani, do ta bëjmë shumë herë në Dritare me Rutinën, do ju sjellim njerëz. Njerëz që bëjnë historinë e këtij vendi dhe ju nuk keni fatin të jini gjithkohës, ndërsa duhet të orientoheni në 127 televizione, po them numër të vogël se ka shumë më tepër, në mira kanale, në shumë figura edhe në share të pafundme. Por ja që her pas here duhet të ndezim në semaforet. Ju rrethkofshim të martën tjetër.